miku juaj Erion Veliaj, sepse kështu e keni edhe artikuluar publikisht, ndodhet në qeli, sa ju krijon probleme në këtë fushat, sepse ai ka qenë drejtuesi i qarkut të Tiranës dhe ka një bilans politik shumë të mirë me 60.000 vota diferencë, nuk është fitore pak. Tani, na thoj diçka këtu. Nga ana personale, miqësore, patjetër ndihem jo mirë. Nuk besoj që ka njëri që shkuar për të takuar në qeli? Jo, nuk kam shkuar, por... A ka shkuar njëri nga ju mu? Apo harruat fare? Jo, nuk ka shkuar, sepse në fazën ku është hetimi, ka ca kufizime të shkuarit. Jo, më shkuar, kush do? Ja, ka ca kufizime. Lej, sigurisht. Patjetër, por ka ca kufizime sot që flasim. Çfarë kufizime, se di? Çështja e hetimit, do duhet që vendosin prokurorët kur mund të lejohet për te vizitave. Si po të bëj kërkesë Blerina Gjulameti nuk lejoj? Varet në pjesën e hetimit ku është, paktën ligji kështu. Si bëj kërkesë Blerina një? Dhe kështu e ka. Dhe ndërkohë në anën tjetër ka një element tjetër që vetëm familjarët mund të takohen në këto kushte, pastaj duhet parë pas përfundimit të hetimit se si lejohet dhe si nuk lejohet.